Përshëndetje Krejtve, unë jëmë Genci, këtër këna me lytë lojën Dying Light, një lojë që e kom lytë dimën dhe që më ka pëlqyer shumë. Këtër këna me lytë Contras, këna me lytë për fillimit po prej fundit se e kom kry. Është lojë horror, mundin e me këqyrë në review sa, i ka shumë të mira. Është survival horror, ka është e frikshme, me kulturë si ta themi është e frikshme. Është tërshme, është aksion, ka gjithë që ka parkour sene vene. Ora është dhejtë e gjysë, shkujmë të pim ka një kafe. Story modin e kom kryu, më kanë me të disa questa. Inventorin e kom full, skillsat i kom bagit qarta, kështu që kena me bo një overview të ljojës. Shkujmë, mune me pakit smutin këto. Opa, shtu në balkon. Hajde një shken, hajde dhe në kërysta. Finish her. Tërç. Ta shkja bojmë camouflage. Blë. Bom. Vek. Po me gjak të saj. Se në balkon qëtit është bëhe genojt. Më në shku që atjen të overë që atje. Që kjo së më shetash. Qëfar s'tyre ka ne. Ti hisa kitë së masë qafe. Kuku. Oh. Oj e kena, oj. Vazhdojmë. Shkujmë i kujmë. Shkujmë djeti që e të overë që atje. Qëfar qyteti? Oh fuck, na u shuti qka? Qëti qaj bëj? Karate, Jackie Chan! Në gjëm, më kë ishi. Hajde dhe njerë. Qu. Ihi. Dhe moj. Hajde të gjim posht. Hajde posht, majmon. Hajde dhe njerë. Pra. Hajde dhe njerë. Oh. Mi të serat, ku qëfar gjak? Hajde shtrypim ka dali qëta. Tu ta bak. Qëfar veni. Storia kështu, një far virusi u shpërndon në Brazil. Edhe të shkon si CIA e si Amerikës. Me këqyr investigation dhe me këqyr që ka ndodh se ka ndodh. Edhe të nëzojnë disa grupet njerëzve. Një Rahimas, një që ka embe një i keq. A i mirë më s'koft. Ti bashkëpunon me do vetët Brazilit. Edhe njës me këqyr me gjithë një ilaq. Në ndërko. Ha. Iva t'i ka New Gear diqka. Ka dhe halot në bjetun. Bok. Qaja. A gjillit i na u qtu. Hajde në të verë. Qtu ka dalje. Pësani ma i keq është. Na është të pjudo këtë të qme. Baja gjerë të qme me hirë shkun mes njerëzve. Pësani ma i keq është natën. Ik. A tali mu më kap njerës ta. Hajde kapëm. Ik. Unë farsit kuq. I të cepa qka. Toolbox. String. Merë sene, kreftirat sene. Gjithë qka bënë. Po. Ash pe ka zemi veç esencën e lojes. Mimit bubat, aerostrol, cigare, bopse. Pa cigare s'na dënë. Që që ka i lëpëti? E sa tjetë ta talibit i kryt në zid. Më në më kështë atje po allojnë. Hajde në taverë përdu me shku. Gjena bo njetë. Hajde, shkujmë ka dalje. Hop. Pra maje. O. Qaj du bo mëre? E, ta shmi ka zunë një sen, e një vatikën. E kam që tripin ma të qartin. Dovës të jam hukin. E të mërë të najtë. Ashtu. Cenët shtu. Bravo. Qënë e qytetin t'jam. Dhe bajta. Që t'u kem. Ecëm qështu. Shkum qështu. Hypëm nalt. E mëtëm këto këtu në zet. Qëku po përrejtaj? Qëkjo e qyteti. Qyteti të vertë madhë. Qyteti është qyteti kërësorës. Êshtë edhe një qyteti i vogët si katun. Qyteti janë një slojës. A me këto mënu me kreft. Të bojmë natë qështu. Shit, nështë në gjak. Të kreftiratim në këse. Një medkit. Create. Që që në merë kja? Në merë një alkohol edhe një gaz. Gaz dhe steriri. Sterili. Crafting. Lap, mënu mangët qokolade. Baklava kena një me. Të kjo nuk i kena baklavat. Një inventori.
Kujem posht, ku një kem për gjak. Kuj ka mërë baklavet? Pas kanë hangër, por bajram një me kanë rujtë, nese. I liratin vetën. Pashtu është me gjithë kam mund... gjitha. Oke, okay, hajde. Hop. Hop. Hop, edhe kjo në shtetë penaltit. Hop, edhe bak. Edhe bak. Edhe bak. Edhe bak. Hapë mëre. Shtum. Pashtu kena dy mundësi. Jam është ku qanë e. Një shkën tërtesa. Qyri mapën ku i kena dësa safe house. Qyri në safe, safe zones. Në është ashtu qëtu. Map. Të bëjmë një waypoint. Pëse në të e prek qatë e në së përdi. Waypoint, okej. Okay. Ka kena, qanë e. Ka qëtë ujërja qinë e. Qinë e kemë e pan, shkujem pak qinë e. Space. Që ja komp me të rogë dikon me dy komp në gjëks. Hop. Nice. Të më skrejt. Ashtë të salat bëne. Që që zdiq? Shtu ta ta hekem. Edhe këtërujt. Bësë të në të bëjmë. Shkëm të waypoint edhe e qesim natën. Po është ashtë përshkëm ka rruga veç. Qa fatë mërë kjo? Pitë qëllit po binë. Niko shko akon qëto. Pas kanë lejtë diqka. Kont... Holy shit. Walking dead. Më në dhe që nejmë më mardhë. Hajtë kjoftojnë apa. Hajde, hajde. Hajde, një ka një. Shkoj krytë. Ndurim pak me sakitë. Ikë se s'kom stamina. Kamuflash, kamuflash, kamuflash. Qaja. Qka ver? Qulli së përshu jem. Survival mode. Dost jem. Qa ftyra ikë. Shtum, shtum. Shet, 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 shet. Sprem! Qatë hukin e përdorën vesë në rast nevoja, me bu ma interesant. Po t'i qka po njërë të veshje. Shet! Kem të ra. Shqeri kësoj ma i mungës, edhe pësë tham ka to ka mecë, po. Gëzja shtirë. Qëtu e kena t'ikon? Hop! Erdhëm checkpoint. Qëtu e kena t'ikon krevetin. Mërdo, së është kjo safe zona. Që pak? Ja pas kem huq, për pak. Qëtu është safe zona? Që kjo? Hajde shkojmë! Qëfar dume? Leaving safe zone. Pse u kakon safe zone? Radio. Këma shpejtë se naftof kafja, o djem. Qështu? Kështu edhe ka rruga. Activate car trap. Më thunë ta dhompirat zombies ose monsters që është do një thërne. I ngrej zhurma dhe më thonë që si t'eci në këta bin. Këshu alerën e kjedet. U ik. Këshu alerën e kjedet kjetë vinë mraba. Kjetë më kap, kjetë më kap. Hadë, hadë, a mund është, se mund është me kalli, o. Mundët. Ma mirë, ma mja therë, se këta me mujtë. Të qërë të bërë! Ikë, ikë qëfarë... Ha, që kena një shpi. Qështu? Kena kreve që të dikon? Jo. Të përë. Qaja. Ko atë ikëm? Ha, entering safe zone. Gjithë të gjemë të shkuje kena qimin. Open. Wanna deal? Wanna deal? No. I wanna sleep. Sa e kena orën? 12 e gjys. Sleep tonight. Sa sheshe një që ashtë hërori. Bim pak pikatu qëto. Benzin kena me veti. Upo, nice e pas ka e me këshyrë të rizër natën.
Qa ishtu vishmeriju, sa një me lytë është. Ka dajë se më të foljë. Jem të foljë me njerë, spret. Me lytës të sanin, me lytë Uncharted, ta natën, vampirat ne, para mëna. Shkojmë. Qa qëfar tere është, nuk është asi tere që shë, është tërë burgë. Së shë kur gjë. Radio. Ku ku zazë vëzhje ti. A të sesim mapën e lëjmë naj objektiv. Shkojmë të save zona tjetër. Qito. Ishme shku dalë ka dalë. Leaving safe zone. Shit. E natën jenë të vampira. Nëse mundemi me i pa qëtu në map në ndjathë me shi gjeta. Ta jenë shumë atë qartë. Në më thonë, ka kena zonë në qani. Ue, që e katër të në shumë i qëtje. Shkëm pa dole. Qëto, një qka uni. Kja u demonstraj. O, me mu, o, që rëshet, që i zirë. I këti për bosht. Bye bye, zamër. Që ka më njëzë? Ujtë me shu që të kjeren që të trap. Petë cëm ka dalë, që shto? Ka bojmë në tash, gjujmë një firecracker. Gjujmë një petarde. Shpere. Gjujmë do një. Gjujmë një që tja. Tash e gjujmë do një flare. A kena flare dikon. A i kemi drejtë të ta. Këtë, a di shua sa ka ba. Holy fuck. Dhe që isim që të kugin. Fuck, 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 fuck. O, më rabë e kena. Shit, dhe qëm. Ku mos me dhe, kësë këm lyqe 3 mui. Qështë njëke natë, ha? Space, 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 hajde, hajde, të shkujem ditë e vani. Më stë nëllim e shkacë. A këtë ebe? O, s'po shë sen. Më bashkë që të këtë ashtë të më ardhë. Dhe për e këmë njerë mapën, ta ashtë na eksplorujem. Shkujem... Qëto? Qëka pojmë, na? Jebë dhe zonë nga shdi, ikve! A të vim pa karambo stajrë. Bëllnetëm. Të mrapa e kom qatë madhin, holy shit. Ka vjen ka na. Shit, na u kap dikush. Po, jo. Oh, fuck, erdh. Sna po, alo, mirë është. Oh, fuck, shit. I ku, ku e shet. Fuck, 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 fuck.
Ты можешь быть? Cool champ the wall! Чайм зубо! Гумилу і кеза. Хайде ж гумило мені. Спейс, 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 спейс. Тар Борг. Чого я не сам філем до вас? Пардон, лід пахомір. Хаши яца. Не пахать штеты, что. Икси, даш. Sen anzana var. Yola çay izi yoksa. Mirana, mirana. Gol ente lane. İki, iki, iki. Fuck, sen oh, fuck. Shit. Shpese që ka po që mu me tëm të dek, shpese që shkojme vidon tjetër, besej që me këtë loj, fa ndyre shumë që.